Gjatë fjalës së mbajtur në tubimin e mbrëmshëm, kreu i PD-s Ali Berisha ka sulmuar sërish kreun e SPAK Altin Dumanin, duke i quajtur dhe horr. Sipas Berishës, Dumani nuk guxon të hetoj pallatin 5 katësh të Linda Ramës, që nuk ka asnjë faturë ndërtimore, bankare apo të çfarëdo lloj, dhe as sarajet e Surrelit, vilën e kryeministrit Edi Rama. Altin Zamani, ky mercenar në krye të grupit të strukturuar kriminal, thërret në skap blerësin e tretë të një banese që dikur i përkiste ish armikut Ilir Meta, por nuk guxon ky horr të hetoj pallatin 5 katësh të Linda Ramës, që nuk ka asnjë lloj fature ndërtimore, bankare apo të çfarëdo lloji. Nuk guxon ky horr që duan t'ia shesin shqiptarve të hetoj sarajet e Surrelit me 5000 metra katror kopësht, 57 metra katror themele, në një kohë kur Edi Rama kishte të deklaruara gjithsej 3800 euro dhe 400000 lek. Ju o dumanist, që nuk keni fytyrë të mbroni mëkatet tuaja se u ka marr penga ai. Thojuni shqiptarve a duhet të hetohen sarajet e Edi Ramës, të ndërtuara mbi vjedhjen dhe krimin, apo duhet të thirret batoni Edi Ramës, që ka bler nga një blerës një shtëpi të bler dikur nga Ilir Meta, ka deklaruar ndër të tjera Berisha.